Po, është e vërtet, faktikisht, shumica e njerëzve të cilët e përdorin TikTokun të moshave të ndryshme, nuk është që edhe shumë diskutojnë për përmbajtjet cilat i shojnë aty ose për efektet apo ndikimin që të mund të ketë realisht koha e të zgjatur e kaluar në shikimin e atyre videove të cilat janë të pranishme aty, por gjithsesi ne si profesionistë e shëndetit mendor e kemi shumë të rëndësishme që të vëmë në pa ndikimin që ka përdorimi i teknologjisë në përgjithësi, i rrjeteve sociale, praktikisht në këtë rast i aplikacionit TikTok. Dhe pse vëmë këtë në fokus, është sepse përkundër faktit që ka limite, le të themi, në të moshës sa i përket përdorimit të TikTokut, pra mosha 13 vjeçare është mosha kur dikush mund të qaset apo mund të ketë qasje në aplikacionin TikTok. Praktikisht një pjesë e madhe e fëmijëve edhe në moshën 13 vjeçare janë të kyçur sepse nuk ka do të thotë nuk ka kontrollat mirëfillt sa i përket mundësisë për të qasur aty. Dhe si rjedhoi ne ngrisim shqetësimin që përdorimi i pakontrolluar pa mbikëqyrjen e prindërve ka pasoja apo ndikim sidomos në aspektin psikologjik tek fëmijët e moshave po mdejtë të fëmijët e gjitha moshave, gjithsesi duhet përmendim këtu edhe grup moshën e adoleshenteve, për shkak se edhe grup mosha aty në është një prej grup moshave që përdorin në mas shumë të madhe TikTokun.